Huert Bylyk Bashir, caktuar nga Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike, shefi shtabit të fushatës zgjedhore të 6 marsit për Bashkinë Durrës. Ditën e sotme, deputeti opozitar ka mbikëqyrur procesin e primareve që u zhvillua në ambientet e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu. Është hera e parë që demokratët, mbi bazën e vendimeve historike, kryen këtë proces, deklaroi ai për Adrianet, duke nënvizuar se janë vetë antarët që zgjedhin, dhe kjo është dhe rëndësia e kësaj vendimarrje. Të tani skarisia, është hera e parë që demokratët, antarët të Partisë Demokratike, mbi bazën e vendimeve vërtet me vlerë historike që ka kuvendi datës 11 dhjetor i Partisë Demokratike, kuvendi kombëtar, kuvendi cili ndryshoi statutin duke i marrë pushtetin kryetarit duke ja kthyer antarëve nëpërmjet referendumit, nëpërmjet votës primare apo duke forcuar organet e zgjedhura nga antarët, me ato vendime, një nga ato më të rëndësishme është votimi që po bëhet sot. Pra, e drejta e antarëve për të zgjedhur ata kandidatët që i përfaqësojnë në garat elektorale. Sot, më 30 janar, janë votimet primare për herë të parë që bëhen jo vetëm Partinë Demokratike, për të që antarësia zgjedh kush do të garojë me datën 6 mars. Kush do të jetë kandidati që do të përfaqësojë të gjithë Partinë Demokratike dhe elektoratin që kërkon tashmë ndryshim në këtë qytet. Në qytetin e Durrësit dhe në 5 bashki të tjera. Është moment historik dhe ajo që është vërtet për të shënuar është pjesëmarrja shumë e mirë në këto orë të para të procesit e antarëve. Qartazi vlerësojnë të drejtën që tashmë e kanë marrë dhe nuk e kthejnë më mbrapsht. Nuk do të jenë më kryetari me vul, po do të jenë antarët me votë që do të ndajnë kush janë kandidatë. Duke i cilësuar si të humbur Lulzim Bashën dhe enturazhin e tij, deputeti Bylyk Bashi shprehet se ky proces jo vetëm është transparent, por edhe një tjetër hap i hedhur drejt demokracisë së munguar. Do të dëgjoni ata që janë të humburit të kësaj historie, janë ata që humbasin pushtetin, pra është Basha dhe enturazhi i tij që humbasin pushtetin, se si me akte nga tryeza mund të vendosin se kush janë dhe kush nuk janë antarë. Tashmë demokratët u kanë treguar vlerën me kuvendin e 11 dhjetorit që është një spektakël jashtëzakonshëm demokracie, me referendumin e 18 dhjetorit që është diçka e jashtëzakonshme. 44.000 antarë kanë marrë pjesë në votim dhe kanë shkarkuar Lulzim Bashën. Dhe ja ku jemi sot përsëri në një kohë fare të shkurtër, përsëri në këtij proces demokracie me votë. Procesi është transparent, problemet e pakta që tashmë dalin, që vinë përsëri nga heqja nga lista që i ka përbashkë antarëve të vjetër, por që kanë tesën e Partisë Demokratike që nga 91-shi, janë të gjitha probleme që zgjidhen, kështu që procesi përshkon shumë mirë. Në përfundim të ditës votimit, më pas do të jetë numërimi i votave dhe demokratët dursak do të marrin vesh kush është kandidati apo kandidati që do i përfaqësojë ata me 6 mars. Pavarësisht mos njohjes nga Partia Demokratike, drejtuar nga Lulzim Basha, e emrave zyrtar të prezantuar një ditë më parë nga Komisioni i Rithemelimit të PD-s, numri 1 i shtabit të fushatës zgjedhore në Durrës siguron se kandidatët që do të dalin nga primaret jo vetëm do të regjistrohen, por do të garojnë në siglën e Partisë Demokratike. Kandidatët e Partisë Demokratike do të regjistrohen në këto zgjedhje. Do të garojnë nën siglën, pra të gjithë do të shohin në qytet, fushata do të ketë siglën e qartë Partisë Demokratike, se ne jemi Partia Demokratike. Reagimi i zotit Basha është reagimi tipik i atij të cilët i shkatërrohet ëndra dhe misioni për të qenë ai i gjithë pushtetshëm i Partisë Demokratike, po demokratët nuk kanë këtë çështje. Në dhjetorin e vitit 1990 u mblodhën për të vendosur demokracinë e të gjithëve dhe jo autokracinë e njëshit. Pra me 6 mars, njëri nga kandidatët që del sot do të jetë pjesë e garës për kryebashkiat. Sot ai një nga kandidatët që do të ai që do të dalë fitues sot me votë do të përfaqësojë demokratët dhe ofertën më të mirë qytetare në qytetin e Durrësit. Mekanizmat që do të përdoren në funksion të ruajtjes së vullnetit të qytetarëve në 6 mars nuk mungojnë, sqaron përfaqësuesi i Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike Durrës, duke dhënë garanci se kjo ditë do të jetë historike pasi do të sjellë ndryshimin. Ne do të kemi numërues nëpër komisione dhe gjithashtu të gjithë instrumentet e tjerë që përgjatë reformës zgjedhore kanë forcuar procesin, ju e dini që tashmë kutit hapen shumë herë më thjeshtë.
Ju dini që kutit tashmë shumë vështirë të mbushen për shkak se biometria nuk e lejon këtë gjë. Por antarët tonë do t'jenë aty për të bërë të mundur që askush mos guxojë të shkojë në mend që të marrë të vjedh votën demokratëve. Do bëjmë çmos për të kundërshtuar shitblerjen e votës. Sigurisht që detyra është organi zbatuese, pas kush nuk pret që mbas çfarë kemi dëgjuar dhe ç'kemi parë për spakun dhe më pas pa llogaritur policinë e tjerë, të shpresim që ata të godasin paraprakisht. Ne do bëjmë detyrën tonë, mbi të gjitha të bindim demokratët votojnë për ofertën më të mirë për qytetin e Durrësit, ofertën qytetare, ofertën e cila nuk është thjesht një zgjatim neuronësh të kryeministrit, sigurisht nuk do të jetë as zgjatim neuronësh të një kryetari të shkarkuar nga demokratët. Por opozitarin Bylyk Bashi këto 22 vite kanë qenë të lidhura me keqqeverisjen dhe grabitjen e socialistëve që kanë transformuar Durrësin në të panjohur për qytetarët e tij. Çdo gjë videt, deklaron ai, duke u shprehur se alternativa që do të ofrohet nga Partia Demokratike do të jetë zgjidhja e shumë pritur, pasi pushteti buron nga vota dhe jo nga firma e kryeministrit. 22 vite keqqeverisje dhe grabitje e socialistëve e ka transformuar Durrësin në diçka që asnjë dursak nuk e njeh më. E kanë transformuar Durrësin në një qytet i cili nuk prodhon atë që ka kapacitet qytet, është motori i dytë ekonomik i Shqipërisë. Duke filluar që nga pasuritë kulturore, arkeologjike, tek pasuritë ekonomike që ka, resurset e jashtëzakonshme, është porti më i madh në vend, po ndër më të mëdhenjt në Adriatik. E predoj, ne nuk, domethënë, pra qytetarët dursak nuk shohin këtë gjë, sepse çdo gjë vidhet nëpërmjet tenderash, projektesh korruptive, PPP-sh, aferës korruptive të portit të ri e tjerë me radhë. Ne i ofrojmë zgjidhje ndryshe, ne i ofrojmë qytetarëve diçka që edhe në këto vite të fundit kanë harruar, që pushteti del nga vota dhe jo nga firma e kryeministrit.